budalaće. Ti rimenje so debile feme. Mbledhët sa laka tira, tifuzimi lakror, se pastaj do të pësojmë dhe do mshani që jam pa bukse. Më mirë vazhdonit më sugjeroni si të bje nga pesha, ato komente se sa të mshani ndryshe. Why you enter alone? This is my question. Answer. Why you enter alone? I deleted this application, okay? You need to know other girls. If you want to know other girls, you are single. Ky së shet flek, ky është kancer. Ky është me tërën bomba në kokë. Qa mu ma bu nëse dën hajde o në zvi, korë, njëtë mësë më thërë, qështë nëse dën hajde? Dhe me... Hajde, se pa ty nuk ka jetë, fryma nalët, oksigeni nuk funksionon. I am a little bit sick, you know, but no psychopathic. I am a little bit sick. Ta pret meni aty mirë pa lek, se gjithë mund ngellin pa lek. Unë s'kam ngell, po... Ha, oke. Unë po pa të dashu, ngell një femër si puna ima. Mirë dita, unë e më Nirvana. Oh. Vike, vike! Vike, fol, moj do i las me vend. Mahamutin o Petrit, respekt. E di ti kush jam unë, e di këtu me këpo flet, e di mirë, kurrë ta dish mirë, e di mirë me këpo flet, di mirë se më këtë duke folur. A do vish në Angli, migre dreq, ti s'ke larë lekte rrugës të edhe, më fëtosh më njerë pirdu zgje baraku mutit. Do marrësh më në Angli ti, u berë, ti s'ke larë rrugën që ike me kamiona, me qa ike, do... Unë dal vetëm, po ti del vetëm, trego pra ku del ti vetëm. Trego, se vi un vetëm.